duhet të theksoj që në rastin e dekadën e parë, ky emigrim ka qenë shumë intensiv dhe ka pasur disa karakteristika. Në dekadën e 3 dhe të 4, kur do të mendonin që këto ritme do vinin duke ullur, këto ritme vazhdojnë të jenë të larta, duke marrë edhe karakteristika të ndryshme në krahasim me dekadën e parë dhe me dekadën e 2. Në rast se do të flasim tani që kush largohet nga Shqipëria, sigurisht që largohen kryesisht të rinjtë, do më thënë mosha deri në 28 vjeç, kjo është arrin kulmin, do më thënë po që qikojmë kurbën e emigrimit, po që qikojmë persona që largohen nga Shqipëria, deri në moshën 28-29 vjeç, kjo arrin kulmin. Pastaj fillon e ullet me kalimin e moshës, sepse është edhe më vështirë të integrohen në vendin pritës. Nga pikpamja e grupeve që emigrojnë, mund të themi që aktualisht vërehet që dëshirojnë më shumë të emigrojnë ato që janë të kualifikuar, të arsimuar, persona që kanë një vend pune, dhe synojnë gjithnjë më tepër të largohen në drejtim të vendeve të Evropës Qendrore, do të thonë Gjermani, Angli, qoftë edhe në Shtetet Bashkuate të Amerikës, do të thonë kaluar e oqeanin, ndërsa më parë emigronin kryesisht për faktorët ekonomik, ishin të papunë ose me paga shumë të ulta, dhe në drejtim të Greqisë dhe të Italisë. Pra si thua, natyra e këtij emigrimi ka ndryshuar. Në rast se shikojmë shkaqet pasaj janë të ndryshme. Faktorët ekonomik kanë ardhur duke u dobësuar. Domethënë po të shikojmë në të bazë të gjitha anketave që ne kemi zhvilluar vitet e fundit, faktorët ekonomik janë më të butë në krahasim me 10-15 vjet përpara. Por kanë dalur faktor të rinj që kërkojnë të emigrojnë. Për shembull, një arsye që duan të emigrojnë të rinj është edhe arsimimi. Ne të marrim një edukim më të mirë. Faktor të tjerë pastaj kanë të bëjnë me shëndetësinë, ka të bëjë me mungesën e karrierës që mund të bëjnë profesionale që kanë, ndikon negativisht këto plagët që ne flasim për ditë, të vëdhën si korupcioni, ose krimi organizuar, pasiguria që shikojnë. Pra janë një varkë faktorës që ndikojnë që ishtyn gjithnje më tepër të rinjë të shikojnë si zgjidhje jashtë vendit. Dhe duke që këto tendenca, si pas studimeve, do të vazhdojnë, do të thonë gjatë këtij 10 vjeçari, do të jenë të larta, dhe për të ndryshuar këto tendenca, ne duhet të ndryshojmë faktorët, do të thonë kushtet që e shtyn një rinin të largohet nga vendi. Por mund të theksojmë që vitet e fundit, do të thonë që para 3 vitesh, vjet re që në të gjitha sektorët e ekonomisë ka një mungesë fuqisë punëtore. Do të thonë ky emigrim që ka për masa shumë të larta, vërehet tani në si mungesë e fuqisë punëtore, pra ndikon negativisht në rritjen ekonomike të vendit. Ndërsa nga pikpamja e cilësisë, vëmëre që largohen me shumicë, brain drain, do të thonë kemi personat me arsim të lartë dhe me arsim profesional. Për shembull, një studim që bëri një institut në Vjenë, Instituti i Studimeve Ndërkombëtare Ekonomike në Vjenë, që është nga më të njohurit në Evropë, bëri një studim për të gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor dhe rezultoi që 40% e flukseve nga Shqipëria dekadën e kaluar kanë qenë brain drain dhe 30% kanë qenë me arsim profesional. Në rast se arsimi profesional ishin në prag të 20-tave, ata që largoheshin me arsim universitar ishin në fillim të 20-tave. Pra duhet të them që largohen të rinj, të kualifikuar dhe të arsimuar.